Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë së ardhëm. Tani video e re për game. Mirë së ardhëm shqipe, tani episod i ri i lojës Internet Cafe Simulator 2. Shqipe, mirë së ardhëm tani episod i ri i kësaj lojës. Ma keni lyp shumë pjesën e dytë, mirë, po pjesa e dytë shqipe komu konë shumë me surpriza. Dhe me thonë mas pari, kena mirë të regu shumë sene. Dhe me thonë që në ka ndonë në lokal. Hajde përpjet kukar kjo, dhe me thonë përpjet të me ardhë. Kom ju të regu shqipe shumë sene që ka ndodhë dhe kjo loja. Okej. Okay. Shu që përshkojnë atë kati dytë. Të kati dytë. Jo të i pare, e kom shtyp gabim. E kom shtyp gabim, okej. Okay. A e mani shqipe në men që tu që u konë në fillim që tu shqipe u konë e din një një internet kafe tjetër u konë, adi? A e mani në men të video ja kalum që ose shikën, që ose kush se ka po e dini se të video ja kalum që tu që ky burri e ka pos që radionin aloj e pos kalqyur dhe me thonë e ka pos që të internet kafe. Në mirë po shqipe shikën e qa i kum po në kësoj internet kafes dhe me thonë ja kum eksplodu bashk me një shok apo një person që u sill ka rrugës, edhe çu çaj kemi bën lokalit këtij. Domethën ky mund nuk mundet me bën konkurrencë mu, me mi marr domethën konsumatorët mu që vinshin pak te ky lojë në përkësi makina, lojën PlayStation e shumë sene tjera. Mirë po shipet t'ja u tregoj në pak çu shë kum zbukuru lokalin tem. Ma shumë shipem të bëj çet video. Nëse pak kemi pun me, pak kemi me punu, mirë po ma shumë kom ju tregu çu shë kum bëj lokalin, okay? Kështu që keni me pa mas pari edhe vetë titulli për të regan baba milioner. Se baba jo mune edhe milioner jo mbu. Pse? Se jemi pari që e kum kry që t'lori. Në fakt se kum kry mirë po i kum arrit maksimale upgrade-at. Dhe me thonë levelat e internetit kafës tem. Mirë po mas pari shqipeni të e po që kjo është e flush roll and albos e dini lokale maj mirë i taullon të abonze. Qa kina po shqipe këtu pianismi pia është të mas pari? Që tu shqipe e kum vendus një hot dog që bile 10 euro mi poska bu 10 dolar, shumë falim dirë që kuj shet hot doga kër personat vin këtu edhe hoj që kjo është një emi dhe me thonë që punën për mu që kuj shqipe është një roja po sigurimi emi që jënë disa persona shqipe që dëjnë me vjedh disa dëjnë me mgjujt bume mu mbrenda edhe që kuj me automat i gjuan aty edhe i mbytata nuk e lejen askan me i mbrenda. I dyti shqipe është që ky personë që tu që ky bodyguard që është bouncer që i bjena se sigurimi i lartë dhe i fuqisham kine me po shqipe këtë janizit tash punës që ose naj person vjell këtu naj sen kine me po që ky qish kom i hin kërshon si Ronaldo atër ku i hin i dhe me thonë që ka lutë për i fët kom i qish tu me kom kom i rrug ftyrës edhe nërmal që ky është që i lypse që ja kena gjujt bumët ati ati që kena rrug edhe që ke panda është që mbjen ma shumë persona këtu brend të konsumator. Shqy që hajde me bismillah pe hap me dyqonin. Aaaa, pa, pa, që hape mërë diran? Ok, thash qa u bu. Shqipe, a i në to e po dyqonin e taullën të abazaj. Njerë për njerë, shqipe, që kjo është dyqoni maj mirë për i krejt njerëzve që në to e lujë që të lujë. Që kjo është dyqoni maj mirë pianismi për që to. Që kjo shqipe është një si kukull, si tip box, se mjë apin bak shishe. Edhe që kjo është gjithashtu si loj halarm, jo se që mund me pagu me kartela. Që tu shqipe kum shtru këtë farë parketi, jene to e po shumë vizlim edhe shumë i mirë, dhe me thonë ka kushtu shtrajnë. Edhe që kjo është një maqin që e fshin bërlogun në për tokë, s'ka mune nevoj me fshimo. Mirë po ju kini me mpyt kur e ke regullu t'i kështu. E kum shqipe regullu, e vetë vështë pak ta pi rrymën. Ta kolli, e ta është jertë qerja pak, okej. Okay. Kum lu shqipe pak në trovo me që t'lojnë edhe e kena mrejnë dhe me thonë level maksimum. Jene taj po shqipe që to që e vrojtja e me kalash atje, që kjo është një farë Squid Game-i. Ata Squid Game-i, to është i minerotet me bume. Që kja shqipe është një shërptor apo një voice, që ju shërben njerëzve këtu që vinë me lujt lojna, edhe jep kjo është dhe me thonë kuzhinjer që gatun, e kum bli edhe që tonë, kuzhina ka ardhë komplet vetë dhe me thonë kër e kum bli, edhe shqipe e taj po këtu është edhe toileti, ku e kum hop për persona që ka nevoj. Edhe më ka kushtu shqipe shumë
Deri sa vesh ta kallë kompjuterin mas pare. Se deri ku të kallët kjo kompjuter duhet me prejt zdisa. Kini me po shqipe dhe sa pare i kam mas pare të kjo loja. Kini me po sa pare i kam. Kini me po sa pare i kam. Shë kum punu shumë me që të loj shqipe. Mas pare i shqipe pe hopi lokalin, okej? Okay? Në t'jani si njerës me orë. Okej, okay, i kemi shqipe. Vesh pa, po duhet mi pagu disa fakturën po s'ka në orë. Dhe me thonë 150 euro ku ka ai kjo panda që porrin për joshtë edhe 260 euro qaj sigurimi i bonciri. Jetoj po që pesa pare i kam. Jetoj po që të nërë që gjallat të 6533 pare i kam. On shumë shtirë mi bon që ta pare. Mirë po shqipe që kina me bosët on shtë kina me punu sa ma shumë. Edhe për murin shqipe, ajni te po që të murin e kum gjyrus me një gjyrë. Që janë iset me orë këta. E kum gjyrus me një gjyrësit për të kasit ku që bash për gejmira. Kështu që që kum bo mu, këtu që kum bo, ko shumë senet që kum bo shqipe. Që e shqipe kompjuterat. Jënë kompjuterat shqipe matë furt. Jënë kompjuterat matë furt edhe matë shtrajnëte që i kum bli. Kum shku të pusht, e kum prik matë shtrajnëte e kum bli. Që kjo është maj shtrajnëti, karrika maj shtrajnëte, tastiera maj shtrajnëte, monitori maj shtrajnëte, mausi maj shtrajnëte, tavolina maj shtrajnëte, karrika maj shtrajnëte. Krejt që apishini jënë matë shtrajnëtat. Shikane qysh e kum nëriq. Në fakt që tu po duka dhe një dritë mja vendosë, që do. Ta shikaj mas pori që kena me bo. Tja të regaj shqipe edhe lartë. E kum hap edhe një katë. Shqyrë në shqipe nartë që ko. Nartë ko gjithashtu kësi machina për me lujtë. Ko shqipe edhe PlayStation 5. E në taj po shqipe. Kum vendos PlayStation 5 për me mujt njerës me lujtë. Edhe këtu është PlayStation 5 që tu është Xbox-i. Që tu e kum vendos shqipe Xbox-in. Po Xbox-in alo se kum kry. Se um duen mi ble 4 joystika për Xbox. Do me thonë karri katë janë. Edhe një karik që tu du të mja ble. Edhe që nejna shqipe kon vendos me ble një vërë. Asi me synza që është. Që lujnë me synza. Edhe kon me ble gjithashtu asi për për bitcoina. Mining. Që shitën bitcoina që prodhuhen. Dhe me thonë që tu besë kina mi bon. Që tu ata vërë jatë. Edhe pianismi na mas pori mja uqu kompjuterin këty në që po dojnë me lujt. Edhe PlayStation. Se po lujnë njerë se po më thejnë mu mja uqu. Unë e pik tu. Mu mja uqu këty në që. Në me thoi ja bëj approve, approve, approve. Talëshem shqipe një muzik. Edhe t'ja nismi punës. Okej. Që shtu është puna këtu. Ta shqyrit e që kja që akom. Që s'po së të gjumë. Menor muzikën mos melon shumë se po kërset shumë, okej. Okay. Të me thonë shqipe, këtu jenë edhe lojnat që i kena bli. Për me lujt njerës në për kompjutira. I kom bli krit lojnat, Counter Strike, Red Dead Redemption, Minecraft, Fortnite, PUBG, Free Fire, The Last of Us, The Last of Us 2, Uncharted, plët lojnat, krit ja kom bli. Ska sen që s'kom bli. Edhe e kom bojnë lokalin upgrade maksimum. Dhe me thonë nuk kena mo qa me bon këtu upgrade. Vesht e o të regojnë. Dhe me thonë a i në toj poshqip. E kena bon krejt upgrade. Upgrade, upgrade, ketë me gjelbërt. Ketë tjetër është gjithashtu ketë me gjelbërt. E kena hop vecin. E kena hop katën e nalt. E kena, i kena qitë shkollë. I kena ble zyshnikat e ri. Kena ble friz. E kena hop kuzhinën. Kemi ble machina, tostera, mikrovola. Asi për toilet atje gjonët. Pasqyre, shampona. Thorset duerve, s'ka sen që se, ko bo, që se ka bo ta ulonte. Se jam konë shqipe 6 orë live në trovo, edhe i kena kry bashk me shqipët. Kështu që shqipe këtu i kena kry krejt, i kum shti edhe pun të urt, krejt në pun. Kështu që shqipe që kena me bo sot është, ta shikajmë që apëna mëngon. Oke, okay, që ke po mje pare, që ke vajza po mje pare që ka lujt këtu. Që ke qonë ta s'po në vynë mu, që qonë shmirë me lonë që qonë të nënët që të. Frizi, on është i thot, po besoj që në friz nuk vynë me mush frizin. Mikrovel, ky... Dhe me thonë me kuzhin mirët që ky burë qëto, që ky kuzhiniri. Edhe pse shqipe kom pare. Unë e shqipe jem bo mo milioner këtu. Dhe me thonë, mu nuk kum vynë shqipe me bo shumë pare të që ke luja mo. Se e kum arrit limitin, kum shku shumë. Mirë po, unë e po du tash këtu veç me zbukuru. Qësh ju thash, kome shtin që si kompjutera, pi që tu deri... Që tu kom e mush me kompjutera, tani edhe nalë kena me bondi shka. Mirë po mas pari,
Pi për asyt të më shqipe dy joystika të Xboxit. Vesh pak, ti përësit tëmë dy joystika të Xboxit, sepse është Xbox i lartë, pa asit, dhe me thonë, pa joystika, joystika të Xboxit janë qëta, pi përësit tëmë një, dy, tre, katër joystika. Edhe pi përësit tëmë një tavolin, jo, dy tavolina, pi përësit tëmë dy tavolina, për kompjuter, dhe me thonë për PC. Ma të fort atë kena me përësit. Ma që trejnëta, dhe me thonë, ma që trejnëta Shqipër, s'ko ma që trejnët, mune e se në këtër. Një që si, një që si. Edhe që kena me ble tjetër, është, kena me ble dy mausa, kena me ble dy lompa, fakt katër lompa, po. Edhe kena me ble dy karrika, pe ble një që si karrik, edhe një që si. Edhe tas tjera, kena me ble ma të bukrat, një të bardhë, edhe një që si. Edhe monitora për kompjutera për blej ma qëtërajntit, 1500 euro, 2 copa për mora. Edhe mauspeta, adi? Mauspeta për me vu dorën. Qëton, edhe... Qëton, iwë! Iwë! Uvu! Që e bëna i vojza. Edhe besej që e na mirë, për blej edhe një televizor, jo, këta e ketë për konzole, dhe me thonë e na mirë, që shqipe sa për kushtojnë këtë që ta gjona që du mi blejune? Për kushtojnë 14.729 euro, këtë për blej. Kështu që shqipe diri sa dvinë dhe me thonë ata. Kështu që këtë djali për dënë me ikë mdoket. Ajo. Kështu në shqipe se ju halo se keni po që këtë sigurimi jem qështë i rejnë këta djendë. Në që se na i njoni vjetë ose s'ma pagun mu. Po mirë po dhe tash as njoni sot u ikë për dëqonet, për lokale. Për tash e që këtë mas më dhe me ikë. Jo, dhe me thonë as njoni nuk është u ikë, këtë e kanë pagu. O kam qef njone që se pakun me ik edhe me po ju qysh i bjerë në shkelom o burë. Shumë interesën i bjerë në shkelom, ja qëtë ftyrën jashtë. Dhe me thonë shqipe këtu krete kemi kry gjithë shka. Keni po shqef ju shqipe me po qako... Qece iki qiky, qyqy! Shfar tremi japoni! O zët, qyqy! Sa interesën! Që ma pruni shqipe mollin, këtë devja. Këtë qyky është mollin që e përësita. Wow, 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 këdar, këdar. Vetëm pak. Vetëm pak se këtë që këj mollë dhe nështë që e kom përësit. Qërë e shqipe që a i bënë që ti që? Ape shini shqipe, nuk lejon këj burri në e kush me ikë papagu. On shumë i mirë edhe shumë më dikëmën mu. Por që atë shkak shqipe une nuk kom nevoj mu marë me këta që me paguin, adi? Që për shumë që ke vojzë atash mi ka qitë parët për me paguin, të une mu mu bojnë mirë, mi a marë vetë, ose në që se këtë dënë me ikë, une dhe me thonë ti morë me qëta senën që i përna që nga ka prëmë, do me thonë devja, apo përësia. Do me thonë kretë qëta senët. Edo që kjo është një mousepad. Qëton që shtu. Këta janë joystickat e Xboxit. Kjo është e keyboardi. Kjo është drita. Do me thonë kjo qënë tonë është full. Këtë qëntën shqipe lojna, se on shtë ashtë full kjo qënta, këshu që që qëntën për lojna njerë qëtu, për këshu rëmi një qëntë thot, për me mujtë, e që kjo on shtë thot, për me mujtë mishti që ta senet e tjera, se për nërëshe s'mujna mimojtë këtë ndore, dhe, edhe kjo është joysticki, që kjo është tavolina, tavolina që kina me vendosë të kompjuteri, kjo është monitori kompjuterit, kjo është karrika e kompjuterit, kjo është gjithashtu tavolina tjetër e kompjuterit, lompa, edhe joystickin. Oke, qa po bëjmë shqipe onsh, mas pari përshkojmë nalt, edhe pi vendosim dy joystika të kjo Xboxi. Të me thonë që ton është Xboxi, është pak që tavolinën pak maknina, tabi, edhe ti vendosi dy joystika, ti vendosi dy joystika për dy persona. Ti vendosi dy joystika për dy pëqe, u kalë, ta shmuj njerës me ordhë me lujt Xbox këtu, edhe a kemi mundesen këtu për Xbox, dhe me thonë e kena edhe një karrik. Kje karrika duhet që tu për personin e dytë, që dëna e kush me lujt 2 vësë 2, adi, një vësë një. Kështu që ti tërqonë që a kena edhe një dritë. Që kje dritë ta është mirë me vendosë që tu, që sa mirë po banë, a pëshe, shumë bukru kalë drita. Këta është kjo është tavolina,
Kjo është tavolina për PC-ja, për PC-n qëtu. Kështu që e vendosim ka tavolinën e PC-s. E kje vendosim qëtu. E vendosim qështu. Tani ja nisëm i qitë senet, mas pari që jesu me monitorin. Qështu. Tani ja qesim i keyboardin. Tas tjerën. Kjo është tavolina tjetër, këtë tavolinë tjetër që është me... qëto është problem, se që tu kaloj njerës, ade, që nejna është ball, po besoj është mirë, nëjse, dhe tu zbën se tani këto kome qita bitcoina qëto. O është mirë tjetër me qitë qëto. Të me thonë me njerë offer soj. Të me thonë kjo është një tavolinë shumë e madhe që po prej ka nëzit atje, në murë. Që që kjo pëtë me ikë papagushi për që kjo djali, kështu tash? Ajo, e pas ka pagu, okej. E pas ka pagu, me në vathash mës për ikë papagu se dini që a i bënaj, është një bodyguard shumë i keqë. Ta mërëmi tash që të qontën që i kena senet brenda. Edhe ta qesmi këtë mousepadin e kësoj vajzës. Ewe, që ja bënë. Për vendosmi që tu. Që a u bon, që a bon, që hajni, që hajni shqipe, që hajni që shma vjedhej, që tash që i bënaj, që që i bën tash kjy, që. E mërdaj, mërdaj, e kam unë një farë sigurimi shumë të forë qive. E kam një farë sigurimi që se len kërkën mërë vjetë, po që a ma që që a mi ka po lokalit, që për që shmi ka rëzuk ta për tuk, që ka rikave, që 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 kjo që bo, që tu s'kle ka e ke në zonë me bo, a oj vajz. Shpa ku e ka qitë, pi që tu e ka qitë, a? O, be, qam ka bombe, shpa, ku e ka qitë qëtë keyboardin e ka qitë pëtë qëtë ja? Qëtë ka rikën, e pas ka hek qëtu, qëtë mousepadin, e ka hek, cilës ja ka hek? Oke, qësaj qëtu ja ka hek, besaj. Qështu? Besaj që është mirë, dhe me thonë qëtu që ka ra për tuk e monitori. Monitori ka ra i qësaj tavolinës që e kam qëtu. Vesh pak shqipe, vesh pak se jene të e po gjithë kjo punë në shqipe. Jene të e po gjithë kjo punë. Qështu? Këton qëtu. Këtë vajzën e vendosin qëtu. Që kina me vendos të gjithë mausin. Mausin e vendosin qëtu. Keyboardin e kena ve shtëpizën qëtu. Të me thonë shtëpiza nuk kemi përësita. Shqipe, shtëpiza s'pos mi përësit në dopët. Të me thonë kemi gabu. Mas ka qëtu në shtëpiz. Jo, burë, nuk pos mi përësit shtëpiza. Shtëpiza nuk kemi përësit. Mazës kemi përësit shtëpiza, po përësit mi tash. Edhe pe vendosme. Kja ullëshe kompjuterin qëtu në që ka nërë tash. Se pëtën me inë kompjuter. Vesh pak se s'kom përësit kompjuterat. I përësit i kompjuterat matë forë, shqipe. Që ta jenë matë forë, të që një, dy. Kompjuterat matë forë, të me thonë njën i kushton vesh 1300 euro. Të me thonë kjo është mirë, ta shtave edhe tavolinën tjetër që do është ta qëtu me vunë. Tavolina tjetër besoj mësën është të qonta tjetër. Të që ke qonta, mëska mëska kjo, kjo është të thotë. Ta shuri të që ke qonta tjetër. Edhe kjo është e thonë. Oke, do me thonë na shqipe që kjo porët ku po mi jep që tavolina, që se më paska nga truhe. Oke, që kjo qonta nuk më vynë tash se ua, jem të një dishka, dikush o të djek dishka. Ma ka ndjek kompjuter, vishpa, ku i kumlon ata, be, ku i kumlon ata. Qyrën e beshipe, qyrën e beshipe që po hek ta ullon, be. Qyrën e që po hek ta ullon, be. Oke. Kënku, bursat, këshik ta burat. Ta shuri, a kan ordh, ua, policia. Policia, policia, kjo shqipe, policia unë kontrolon. A bërë shqipe, he? Okej. Që shqipe shtëpiza që i përësita? A u sa shpet ka nërë, o burë, shumë shpet ka nërë. Të me thonë ta lonë që tonë që tu. E
Okej, okay, që tu po vynë edhe një karrik po vynë. Veç pak se karrika më duket e kam një karrik po. Okej, okay, karrika qëto. Qështo. Pemi parë të djallë. Qashto. Kena edhe një shtëpiz jashtë. Apo PC. Që janë matë fort ta qipe që ta PC-jat. I komplej matë shtrejtat. Po du me bo këtë venin komfort këtu. Që s'ka nëj sen që na mungën mu, adi. Okej, okay, qështo qështo, do me thonë gjithë shka është mirë. Tastatura që të kena me vendos. Që të kena me vendos tastaturën, tani kena me vendos mausin. Këtë që ta sena që i kena ble. Monitorin. Që që kjo përta me ikë papagushi për që kjo djali, qërë? Nice. Okej, okay. Ka një shumë njerës në kompjuterë dhe po më thëjnë mja ullshu e kompjuterit. Qyre, krej që ta ka një, dhe ka një në kompjuterë, dhe ka një me lutë PlayStation, ade? Ose Xbox. Shqo që shqipe parja të parja përshkan. Që kjoj mousepad, dhe se po s'ko ma arru mja vendos që to. Vesh pak se që të mousin të vendosit që aty. Mousepadin tani të vendosit që to. Që, që shto? Që tu që po mungën, është një karik. Mose kompos, na i ka rikune, ka una kaja tjetra. Të qikja mose kompos. Jo. Të qikja. As të qikja, zbëse, oke. Okay. Të shire. Qa kena mo shqipe këtu në najsen me bo, on është. Që tu vesh përna vynë një karik, ha, qito. Të me thonë pepërësit me një karik. Pepërësit me një karik. Karrikat janë që to pepërësit me një ngjyrë të verdhë, që që kja. Që shto, 1000 euro. Që kjo parët. Falem diri. Shqipe senson kjo veni që... Oke, okay, që ku ku ka dhe një monitor? Vesh pak e poskëm edhe një qonë që tu. Që ako kjo qonë dhe brenda? Po, që ku i kompërësit këta cenët e tjera. Që ku i poskëm këta që i kompërësit këtë kompjuterit o burë. Pse përësit ta si? Këtë që tu i kun posë të që kjo qonta. Qyre shqipe, këtë të që kjo qonta. E posë kun posë edhe një tavolin. Jo, kjo është për natë në doku. Që kjo është tavolina. Për me lujtë. Shpa, që kjo është tavolina për me mujtë me lujtë. Vërë, të me thonë. O, që kjo si lojtë tavoline shqipe që kja. Pjo duku të si arkival, ama është tavolin. Adi është shumë interesant. Kështu që pi vendosme që ta karrika që të. Edhe që tonë qëto. Qështo. Nëse që jena shumë fort qipe. Shumë fort e kena venin, këtu në req, o super. Ade, biznis. Të me thonë, dikush po lunë qipe, qërë që ka po lunë që kjo? Shumë fort. Të me thonë që shtu është veni. Qështu është sopi qipe këto. E kini po, këti kina bon, këti kina bon. Që është super veni. Kështu që shqipe unë e pëmbyllit tash lokalin. Se vina apet me punu. Pëmbyllit lokalin. Pja marrë qësoj që ta pare të funit. Pëmbyllit lokalin. Pëm shili këtë farë dirën. Shë pak lokali ku ka i hapët. Shë pak se e kum nëllë rrimën pa e nëllë pa e mbyllit lokalin. Shë pak lokalin. Lokalin mbyllit duket ku ta nëllë i këtë senë. Që closed. U mbyllit lokalin. Para se me nol shqipe video, po kom qef me shkue të party. A dina e manin me ku i ku më thonë klub me shku. Që qëtu shqipo është klubi. Qëtu përshkaj në fund videos. Ma hapi shqipe, 100 euro pagova. Shqipe është një sen shumë keq këtu me hi. On shqipe një lokal. A di, on është klub shqipe. On është klub për të ri, on është plus 18. Mirë po une nuk po i thell, a di, nuk po i thell. Veç kini me po qako këtu. Kazino. Edhe shqipe ka, jene toj po qa ka burë, që? Se m'kini pytirë në kalum ta ulan hinte qaj klubi, që qa ka? A për dëni me po? A për dëni me po? Që qa ka? Onë shqipe shumë gjona mush me bo këtu, ati? Dhe me thonë, jene taj po qfarë venë është. Edhe, mazë ma kesh, që tu shqipe onë shveni për me lytë poker.
Që është për ta bosat ku po mpresin, për presin milionerin, popën. Që tu mush me luqë, shqipe. Pishtin 2000 euro. Edhe për këshyria për muj me fitu. Dhe me thonë stand, you win, fitova, 4000 euro i fitova. Ciao. 4000 euro i fitova me dy gjujte, tik tik. A pishini pishive që mata për gjithçka. A jam boba asja, a jam boba asja. Shtu që shqipe që kjo vojza, po më thyrë mu dikun, nuk e di amo po më thyrë dikun, mi mur 300 euro. Nuk e di qa ko, nuk e di ko të shku, po të më thyrë shqipe me një vend që të me shku. Mirë po unë shqipe nuk po shkoj, se unë nuk jam kësi djallë, po më thyrë. Okej, okay. Na, shqipe. Ta ulonti, on ta ulonti. Ta ulonti, on ta ulonti. Unë ju falendroj shqipe, krejt qaj një konë qëtë video, mës arën i shqipe, në qëfë se ju ka pëlqy që kjo video, mës arën e me bo like, në qëfë se për dëni me po, ma shu video si që kja, edhe me po, video në rodhës, që ka me bo këtu, që shko me nrejqë këtë farë veni, ka me bo dzic, glanc, unë jem shqipe i pare që ja kom lujtë qëtë luaj, edhe unë jem i pare që ja kom e kry, kështu që shqipe falendroj shumë që ja keni kështu qëtë luaj, ndë që do mës arën e me bo like, qëtë video mës arën e me komentu, që është ma mo dhe mës arën e me bo subscribe, dhe video në osë, Allah i rujtë, ju dhash pasoj fatlën të shetë dhe gjithmonet të ne juj, miru pofshim, të shqemi shumë shpet në video të rrashemi, miru pofshim.